Në fakt, nuk do ju zvëndsoja me asë këndes, Mirala, asë juve dhe asë Ledion, kështu që t'jeni sigur për këtë, por na u derë sot që të zhvillojmë një takim me trajnerin Silvinjo në orën 11. Për të marrë pak ato përgjigjet, ne kemi shumë pikpyetje, por besoj disa përgjigje do t'i marrim, do shta në mënyrë të moderuar nga trajneri brazilian, por do duhet t'a pyesim pak për këtë listë që në plan të parë në një shikim dhe në një lexim shpejt duket shumë e thjesht dhe ndoshta emra që ne i prisnim në krahasim edhe me grumbullimet e mëparshme. I prisnim, Enrico, po kë mund të merrte tjetër se nuk është se kishte edhe shumë mundësi zgjedhje të paktën nga ato çfarë kanë qarkulluar deri tani. Në fakt, nga hap pas hapi trajneri Silvinjo është përpjekur që t'i largojë, le të themi, lojtarët duke i thirrur rrallë, nëse mund ta them në këtë mënyrë, mjafton përmendim këtu emra si Taulant Seferi, i cilët vazhdimisht ka qenë pjesë e kombëtares, ka qenë kualifikuese në kampionatin evropian, por menjëherë pasi përfundoi ajo aventurë, më pas nuk ka pasur ftesë për të. Sa i përket kësaj liste, nëse mund ta konsiderojmë risi lënien jashtë e Enea Miaj, një nga futbollistët i cili mund të themi ishte në balotazh edhe në këto kualifikuese, me Serbinë në datë 7 dhe në datë 10 me Letonin, ishin dy ndeshje në të cilat pritej grumbullimi nga ana e tij. 27 futbollistë në total, unë do të cilësoja vetëm nëse do më lejoni të risi e vetme, nëse mund të themi kështu, vetëm Mario Dajsinanin. Kur ju pyesni se cilët janë lënë jashtë, ka pasur shumë polemika, shumë emra të përfolur që mund kishte edhe nga kampionati shqiptar, por duket se Silvinjo është i bindur, është i qartë në idetë e tij që lojtarët të cilët luajnë në kampionatin vendas nuk është se preferohen së tepërmi. Vetëm Dajsinani ka lënë jashtë në vendin e tij Simon Simoni, portierin e talentuar që pak kohë më parë bëri një transferim të bujshëm, le të themi tek Eintracht Frankfurt në kampionatin gjerman. Pjesa tjetër janë të gjithë emra të konfirmuar. Kishte një mëdyshje edhe për Yasir Hasanin, por duket se edhe këtë herë është thirrur nga ana e trajnerit Silvinjo, do duhet dhe ai të konfirmoj veten apo dhe të tregoj diçka më tepër në ndeshjen ndaj Serbisë, që është ndeshja mund ta konsiderojmë decisive për ne, pas ajo ndaj Letonisë nuk është se pritet të jetë shumë e vështirë, por duke parë nivelin e kundërshtarit, do të jetë një ndeshje që Shqipëria me gjasa do të marrë rezultat pozitiv. E kuptoj. Lidio, një koment të parë? Jo, më bën përshtypje fakti që 50% e lojtarëve që janë thirrur janë pa minuta në këmbë. Të doja të shikoja, le të themi, jo mbushje në këtë 27-shë, sepse shoh që një pjesë e tyre, siç ndodhi edhe në mars, një pjesë e tyre ishin ata që shkuan, domethënë, në tribuna. Do kisha dashur të kishte prurje të reja, për shembull dje në Kroaci fitoi kampionatin Lindon Selahi, është një lojtar i cili bën mirë sa herë që luan, për Silvinjo ndoshta nuk duket aq shumë. Por gjithsesi, t'ja lëm Silvinjos si profesionist që është, edhe shpresoj që t'ja dalë edhe kësaj radhe, por që gjykoj që më shumë se gjysma e lojtarëve janë pa minuta në këmbë. E kuptoj. Enrico, edhe një pyetje për ty, sepse përgjithsisht gjithmonë përgjegjësia bie tek trajneri fillimisht. Në qoftë se do ftonte disa të rinj dhe nuk do ftonte këta që janë sprovuar, nuk do të ishte i njëjti koment për të që la më të mirët jashtë, po merr ca të rinj, ca që s'kanë dhënë asgjë për kombëtaren. Polemika do të ketë, besoj, kritika do të ketë, komente do të ketë, edhe sikur t'i ftosh të gjithë lojtarët, edhe sikur sot në listë të ishin po them 50 futbollistë, e njëjta gjë kritika do të kishte. Dhe unë jap shumë drejt Ledios në komentin dhe ndërhyrjen që bëri, duke analizuar një lojtar si Lindon Selaj që kanë pasur komunikim të vazhdueshëm me të, madje kanë pyetur dhe vetë trajnerin Silvinjo, pasi është një ndër emrat që po bën më së miri. Kur flasim për repartin e mesfushës, ne vazhdimisht kemi kritikuar një pjesë të lojtarëve të thirrur, pa dashur të përmendim emra se duket sikur e kemi personale, gjë që nuk kemi asgjë me ta, por Lindon Selaj pa dyshim është një nga ata lojtarë që do të na bënte shumë punë. Nuk është thirrur as në ndeshjet e mëparshme në të cilat unë kam pasur komunikim me të, por as në ndeshjen e fundit nuk ka pasur ndonjë ide, le themi, për grumbullimin e tij. Trajneri Silvinjo kam pyetur edhe për lojtarin personalisht, por edhe pjesën tjetër, por gjithmonë ka një përgjigje që tashmë është e njëjta për gjatë gjithë kohës, që kam zgjedhur lojtarët të cilët mendoj se i përshtaten më së tepërmi këtij kundërshtari, por se kur do të ndryshojnë, kjo nuk dihet. Sa i përket asaj që ju përmendët listës, unë e thash pak në nisje të këtij raportimi që lista është korrekte, duke parë pak një konfirmim dhe një ide që ne kishim të gjithë të lojtarëve të thirrur. Ne prisnim surpriza, nëse Dajsinani është surpriza e vetme në këtë 27-shë, mendoj se nuk mjafton për të sjellë një risi, për të sjellë diçka
diçka të re, sepse ka mjaftueshëm emra të cilët janë le të themi në balotazh, kanë qenë emra të cilët mund të bënin mirë, por duhet parë pak edhe të vlerësuar performancat e një pjese të futbollistëve të cilët kanë pasur një rënje të vazhdueshme, ndoshta kanë rregulluar në skuadrat ku ata luajnë, Ledio tha sakt ka lojtarë që nuk kanë pasur minuta, rikthehet Elseid Hysaj në mbrojtje i cili kishte pasur mungesa, ne kemi raportuar e kemi analizuar edhe në studio performancat e Hysajt, mungesën, dëmtimi apo edhe kartonët e vazhdueshëm, por prap duket se është thirrur nga ana e trajnerit Silvinho. Pra, nëse është çështja për tu kapur në thonjza ose për të kritikuar, mund ta nisësh që këtu, mund ta nisësh që pse mungoj lojtarë të tjerë shqiptare me radhë, megjithëse unë e di dhe përgjigjen që ndoshta do të jepni ju që niveli dhe me të drejtë që niveli i kampionatit shqiptar nuk është ai që ne të gjithë duam për të përfaqësuar kombëtaren kuqezi.